Minatorët e kalimashit në Kukës kërcënojnë me grevurie bashkë me fëmijët e tyre, nëse kompania që shfrytëzon këtë mijer nuk jep pagat e prapambetura. Një përfaqësi e minatorëve u takua me prefektin e Kukësit. Ne jemi përfaqësues të minatorëve të mijerës Kromit Kalimash, patëm një takim me prefektin në vazhdimin e grevës, që kemi vazhduar ditën e hënë. E vëmë dieni prefektin që të ftojë instancat e qeverisë, si përfaqësues i qeverisë, që ditën e hënë minatorët e mijerës Kromit Kalimash bashkë me fëmijët dhe vazhdim grevorie. Fëmijët e Shqipërisë do shkojnë në shkollë, fëmijët tonë do hinë mirë. Prefekti tha, jam në kontakt me qeverinë, me institucionet, me firmat, me nënkontraktor. Andor prefektit, ta shpëtoi fëmijët që hinë në shkollë, ne do i fusim mirë tonë. Prej disa muajsh, minatorët e mijerës së Kalimashit në Kukës nuk janë paguar nga firma që administron mijerën dhe asnjë nga institucionet shtetërore nuk ka ndërhyrë për të zgjidhur konfliktin. Një shpërthim i fuqishëm në kampin e punëtorëve të hidrocentralit në Qafmoll të Mirëditës raportohet se është mbajtur sekret nga policia lokale. Ndërkohë punëtorët e firmës jashtë kamerave i thanë korrespondentit të Ora News se ndihen të kërcënuar për jetën. Nga ana tjetër mësohet se kompania turke që po ndërton hidrocentralin e Mirëditës është kërcënuar disa herë për shkak të konflikteve të pronësisë.